akuzat e opozitës, edhe herë theksoj, meritojnë thjesht përbuzje dhe refuzim të qartë. Për arsye se nuk mund t'i lejoj vetes të akuzohem nga njerëz që kanë konto shumë të rënda kur kanë qenë në detyra të tilla dhe kanë menaxhuar situata shumë herë më të lehta se kjo. Pra në këtë kontekst, sa i përket pyetjes, unë mund të them kaq që këto protesta janë protesta ekstremisht të dhunshme, madje janë sulme të dhunshme ndaj institucioneve dhe policisë. Dy objektive kanë patur këto: të godasin godinat dhe të godasin policit. Qëndrimi i policisë, jo vetëm sipas vlerësimit tim, megjithatë mua vlerëson, më mjafton dhe vlerësimi im për të thënë, por gjithashtu jo vetëm sipas vlerësimit tim, po sipas vlerësimit të gjithë atyre profesionistëve ndërkombëtar, të cilët e kanë ndjekur zhvillimin dhe mënyrën zhvillimin e protestave dhe menaxhimin e tyre nga policia në mënyrë të drejtë për drejtë nga sallat e drejtimit, është i notës maksimale. Policia e ndërkombëtarët kanë qenë në sallat e drejtimit, sallat e drejtimit të gjitha protestave. Cilët ndërkombëtar? Po flisni për ambasadat, po flisni për organizmat, për misionet e shumta të asistencës dhe të ndërlidhjes që janë pranë policisë shtetit, dihet se pranë policisë shtetit kemi misione asistente, kemi oficerë ndërlidhjes nga shumica e vendeve të Bashkimit Evropian dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe ata kanë qenë prezent gjatë kohës, dhe ata kanë qenë prezent rregullisht gjatë drejtimit të gjitha protestave, duke i monitoruar, jo duke ndërhyrë në proces, por duke monitoruar sjelljen e policisë shtetit. Dhe vlerësimi i tyre është superlativ. Dhe besoj që nuk ka nevojë për të i referohemi vlerësimit tyre, apo as vlerësimit tim. Unë besoj që vlerësimi i gjithë qytetarëve shqiptar është superlativ, për arsye se këta policë, që nuk janë gjë tjetër veç se shqiptarë normal, të nivelit të mesëm në kuptimin ekonomik, apo të ulët në nivelin ekonomik, prindër, vëllezër, baballar, motra, që kanë thjesht një detyrë të zbatojnë ligjin për hirtin të sigurisë, të qetësisë së qytetarëve shqiptar. A detyrë kanë, pra të punë paguën, janë vënë në zjarr. Dhe kanë rezistuar duke mos ushtruar të gjithë gamën e autoritetit që ligji u jep në këto raste. Strategjia e ndjekur nga ne ka qenë e pagzuar kështu, strategjia 1-0. Që do të thonë? Që do të thotë një hap, një moment më, ose një çast më mbrapa në kohë. Reago një çast më mbrapa nga ai që ke përballë. Një ish i parë, një ish i dytë, një shkallë më ulët në nivelin e dhunës. Në qoftë se ai aplikon një nivel caktuar dhune, ti do të jesh pak më poshtë. Dhe treta, zero viktima. Do të çfarë do që të ndodhi, duhet evitojmë patjetër viktima të cilat po kërkohen me çdo kush për që kush po i kërkon. Ata që sulmojnë në këtë mënyrë të apërgjeshme.